Mungesa e këndeve të lojrave për fëmijë në qytetin e Pogradecit vijon të jetë problem. Kjo situatë është trajtuar disa herë nga televizioni Sot Shtat, drejtuar institucioneve përkatëse, por deri tani nuk është dhënë një dritë jeshile. Hapësirat e gjelbra dedikuar fëmijëve në qytetin liqenor janë vetëm dy, përgjatë shëtitore së Breg Lishenit, por edhe këto janë të ndëmtuara, jo të përshtatshme për grup moshat e vogla. Banorët pogradecar, të cilët frekuentojnë këndet e lojrave me fëmijët, duhet të jenë të kujdesshëm që të mos i dëmtojnë ato. Edhe pse hapësirat për fëmijë janë të pakta, qytetarët duhet të ndërgjegjësohen për mirëmbajtjen e tyre. Prindrit jashtë kamerave shprehen se detyrohen të shpenzojnë për fëmijët tek këndet e lojrave me pagesë, duke mos funksionuar siç duhet këndet e lojrave publike për këto grup mosha. Në ditët në vijim shpresojmë të kemi një përgjigje nga institucionet përkatëse lidhur me këtë çështje problematike, sidomos tani që sezoni veror po afron, ku fëmijët dhe prindrit janë më aktiv në hapësirat e gjelbra.